Vetëm Divjaka ka 1500 hektar pish. 4300 hektar laguna e Kravastas. Është 16 kilometra i bregdet nga Semani deri në lumin Shkumin, që e kap bashkia e Divjakës, që me ata na janë burr edhe Rama dhe Braçe. Ha? Tashi do t'i hapi ku diun se kujt, investitorëve strategjik, mafiozo politik, që do të kënaqin ajo rex të dikujt që vjen e takohet me këtë, që i thotë je burr shteti, je kryeminist i mirë, ku diun se kush, por që shpejt do t'i dali krisma. Pra, për mu, është një tërheqje nga gjitha çfarë premtoi vitet e para, ose çfarë aksionesh mori, si duket i ka marrë për të ngrit pazarin. E kështu bëjnë, gjitha ta që nërrojnë vendet e punës në organet që janë organet kontroli, fillimisht sillen tashpër. Nuk thoti kë nuk korruptohet, nuk pranojnë, nëse do të ngrit pazarit. Nëse Hasani e ka pas 5.000 euro, këtë do të sillet shumë i fortë që kur të vish të akosht të qkosh ke 10.000 euro.